Motra e Liridones zbulon lidhjen që Motra kishte me Naimin. Liridona u vra në mënyrë barbare nga bashkëshorti i saj Naim Murseli, mbeti e vrarë nëna e dy djemve në Kosovë, ku vrasësi me pagesë e ka vrarë atë në makinë gjatë momentit kur Naimi bashkë me dy fëmijët e tij sapo ishin larguar nga vendngjarja. Por për jetën e Naimit dhe Liridonës do të flasë më tepër motra e saj. Ajo ka treguar se si ka shkuar martesa e tyre dhe çfarë ka zbuluar ajo deri më tani për publikun. Ajo shprehur se motra e saj dhe Naimi kishin një jetë të qetë, një jetë të bukur, duke kaluar momente dhe çaste nga më prallore, madje ato njiheshin në të gjithë syrin e të gjithëve njerëzve, si çifti më perfekt që mund të ekzistonte. Si mund ta mendoni edhe ju të gjithë, ata kanë patur gjëra nga më të bukurat në jetën e tyre, dasmën, fejesën, gëzimin e lindjeve të fëmijëve, deri tek gjërat dhe udhëtimet e tyre të bukura. Prandaj, kjo gjë ka shokuar të gjithë. Përveç fakti që mund të kem patur debate si çdo çift tjetër, në syrin ton ato ishin çifti ideal për të marrë shembull.